Shikues ndëruar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit do të dihen javën e ardhshme. Nuk saktësohet dita e shpalljes së këtyre rezultateve. Ndërkohë po vazhdon numrimi i votave përmes postës dhe më pas do të numërohen edhe votat me kusht. Kanë mbetur të numrohen edhe 3.000 flet votime që kanë ardhur përmes postës për zgjedhjet e 11 qershorit, pohojnë në qendrën për numrim dhe rezultate. Më shumë se 2.000 flet votime me post janë numruar në brend, kurse kanë mbetur edhe 3.000 flet votime me post të cilat jepin procesës sipër për t'i përfunduar sot. Pas numrimit të votave me post, atëherë filloj me numrimin e votave me kusht. Diku janë rreth 23.000 vota ndoshta që duhet të numrohen pra vota me kusht, njërë që të përmbyllim këtë proces. Beson që një kohë shumë shkurt, shumë shpejt, pas festës e tash jemi në fest, do të mund të procesojmë edhe me votat me kusht dhe t'i kemi rezultatet. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ende nuk saktësojnë ditën se kur do të publikohen rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit. Gjatë javës së ardhshme pa dashur që të specifikojmë ndonjë ditë sepse varet edhe nga dinamika e punës që po zhvillohet në QNR. Pas shpalljes së rezultateve përfundimtare dihet që fillon të rrjedh afati 24 orësh për ankesa në panelin zgjedhor për ankesa dhe për ashtresa. Do të presim nëse kandidatët dhe subjektet kanë ankesa lidhur me rezultatin e të cilin e shpall QQZ-ja dhe pas kësaj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë certifikimin e rezultatit përfundimtar të këtyre zgjedhjeve dhe njëkohësisht bëjë përmbylljen, nëse mund të themi kështu, të gjithë këtij procesi. Dje ka përfunduar i numrimi 280 vendvotimeve, ndërsa si që bënd të ditur në qendrën për numrim dhe rezultate, tani janë duke i procesuar të dhëna dhe formularët të rezultateve nga 280 vendvotime të rinumruara. Kur do që publikohen rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit dhe kush do që do të krijojë qeverinë e re të Kosovës, një nga sprovat kryesore të saj do të jetë krijimi i ushtrisë. Tani për tani nuk ka asnjë shenjë se lista serbe do të përkrahë krijimin e ushtrisë së Kosovës. Lista serbe është deklaruar haptazi se përfaqëson interesin e Serbisë në Kosovë. Është pikpyetje edhe sa do të mbetet kjo çështje peng i listës serbe dhe se si do të veprohet më tej. Formimi i ushtrisë së Kosovës nuk është një çështje që pretendaj, po kërkohet që të bëhet sa më shpejt transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës në forca të armatosura. Kryetari deritashëm i Komisionit Parlamentar të Sigurisë dhe Mbikëqyrjes së FSK-s Daut Haradinaj mendon se janë pjekur të gjitha kushtet që Kosova të bëhet me ushtri dhe pret që kjo të ndodhë shumë shpejt. Kosova ka nevojë për krijimin e ushtrisë vet, në këtë rast transformimi i FSK-s në një ushtri do të ishte një lajm i mirë. Edhe mendoj që qeveria e ardhshme do ta ketë prioritet mbi prioritetet transformimin e kësaj force në ushtrinë e Kosovës. Ndërsa se cili do të jetë modaliteti, kjo është çështje që ta shohim, por tu e pa edhe garancat e mesve tan, edhe premtimet e tyre se ky vet do të jetë vet i krijimit të ushtrisë së Kosovës, atëherë unë besoj shumë që do të ndodhë shumë shpejt. Edhe njohës të fushës së sigurisë shohin si nevojë të ngushtshme transformimin e FSK-s në ushtri. Logaritet që në vitin e ardhshëm vetëm do të bartë disa prej kompetencave ose autorizimeve në reagim emergjent tek institucionet civile emergjente, duke përfshirë këtu AME-n ose Agjencinë për Menaxhimin e Emergjencave, dhe si e tillë një farforme mund të largohet edhe një prej elementeve kryesore që tashmë e ka FSK-ja. Kemi obligim që gjerë në muajin shkurt të shëndrohet në ushtri të Kosovës, këtë transformim të shëndrohet nga FSK-ja në ushtri të Kosovës, apo në pak si quhet, kjo shkurtese ushtri sashme Kosovës, përshkak se mandati s'ka dënë dhe automatikisht shëndrohet në një organizat humanitare apo çështje se kërkim shpëtimit civile. Deputeti në përbërjen e më parshme të kuvendit të Kosovës dhe si duket edhe deputeti i përbërjes së re të kuvendit Daut Haradinaj, pret që edhe serbët do ta mbështesin krijimin e ushtrisë së Kosovës. Ne mendojmë që edhe lista serbska, po edhe deputet shumis në kuvenin e Kosovës, do të kuptojnë që është domosdoshëm krijimi i ushtrisë Kosovës dhe ndrymet kushtetuse. Por gjithmonë do të ketë edhe versione të reja, edhe unë e di që po që se një presion ndërkombëtar bëhet mbi listën serbska, kjo do ndodhë shumë shpejt, transformimi kësaj force në ushtri do jetë shumë i lehtë.
Njohësit e sigurisë shtrojnë nevojën për fuqizim të mëtejshëm të FSK-s, si dhe për unitet brenda spektrit politik në hapat drejt krimit të ushtrisë së Kosovës. FSK-ja nuk është reagu si par në fatkesi natyrore në veri të Kosovës, dhe kjo e bën që ajo mos të arrin të kry mandatin e vetë, kushtetus dhe legjor. Formimi i ushtrisë ashme Kosovës bëron edhe nga kushtetuta, si që insistojnë disa, por e drejta burimore bëron nga ligji. Dhe ne nuk mund të mbesim peng për gjithmonë, apo një periodë kohore të caktuar nga grupet e ndryshme partijake, politike, të cilat zvarisin me qëllim. Në mars të këtij viti, presidenti Hashim Thaçi dorëzoi në kuvend projekt ligjin për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Kjo iniciativë pati nxitur kundërshtimin e aleatëve strategjik të Kosovës, Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe NATO-s, të cilët nuk janë kundër ushtrisë, por duan që transformimi i FSK-s në forca të armatosura të ndodhë me kushtetut, duke sugjeruar diskutime dhe me përfaqësuesit e serbëve në mënyrë që dhe ata të bindem për ushtrinë. Derisa Kosova është në pritje të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve dhe krijimit të qeverisë së re, në Shqipëri nesër mbahen zgjedhjet parlamentare dhe do të vendoset kush do të qeverisë në mandatin ardhshëm. Në Shqipëri është edhe ekipi i Radio Televizionit 21. Do të kemi gjatë këtij edicioni një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Burim Zariçi. Do të vazhdojmë tutje edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, nuk është vetëm atmosferë zgjedhjesh, në të dy shtetet nesër është edhe atmosferë festive me rastin e festës së Fitër Bajramit. Miftiu i Kosovës Naim Tërnava në mesazhin e urimit për Fitër Bajram u bëri thirrje qytetarëve për solidaritet dhe që të ndihmojnë skamnorët. Miftiu Tërnava një herë është porositi qytetarët që të jenë sa më larg dhunës, konflikteve, gjakderdhjeve e ekstremeve të ndryshme. Festa e Fitër Bajramit e rikthen njeriu te krijuesi i gjithësisë. E afron me familjen, me fqinjet e me shoqërinë. E bën më të ndjeshëm, më human e më solidar. Pra e edukon, udhëzon e pisnikron, duke larguar nga punët e liga, pastaj nga urrejtja, qelozia, smira e egoizmi. Gjatë festës e Fitër Bajramit në për familje tona, të përhapim djenjën e vlazërisë, mirësisë e dashurisë me njëri tjetrin, të kemi shëndet, harmoni e lumturi. Me punët tona të përditshme jemi të obliguar të forcojmë paqen, mirëqenjen, dashurinë, respektin e solidaritetin mes njerëzve, larg dhunës, konflikteve, gjakderdhjeve, ekstremeve të ndryshme. Misioni unë në këtë botë është të hapim shtigjet e lumturisë për njerëzimin. Kjo është misioni primar i feson islame. Juftoj që sa më shumë të kujtoni krijuesin, adhuroni vetëm atë, të jeni sa më solidar, ndihmoni jetimet, skamnorët, njerëzit në nevoj, dhe të gjithë ata që ka nevoj për ndihmën tuaj. Sofra e Bajramit është simbol i cili bashkon dhe ofron familjet mes vete, shton respektin e nderin mes besimtarve. Pason një përmledhje shkurtër e lajmeve me rastin e festës së Fitër Bajrami, drejtuesit e institucioneve të Kosovës dhe të partive politike uruan besimtarët e fesë islame. Emëruesi përbashkët i këtyre mesazheve të urimit është theksimi i nevojës për më shumë solidaritet dhe për ndihmë të gjitha atyre që kanë nevojë. Presidenti Hashim Thaçi gjatë qëndrimit në Kalabri vizitoi edhe disa lokalitete për të takuar me komunitetin arbresh atje. Në Ungro, i peshkvi Donato Oliviero tha se vizita e presidentit Thaçi nderon historinë e popullit besimtar arbresh, i cili gjatë shekuish ruajti e mbrojti gjuhën arbreshe, zakonet e traditat. Presidenti Thaçi theksoi rëndësinë e thellimit të bashkëpunimit mes Kalabrisë dhe Kosovës. Ai vizitoi edhe komunitetin arbresh në Shën Mitër. Tha se arbreshët janë model unik i qëndresës një komuniteti që me shekuj larg atdhejut ende ruajnë identitetin e tyre. Presidenti Thaçi vizitoi edhe shtëpinë e kolosit të rilindjes kombëtare Jeronim Derada, si dhe bëri homazhe te vari i tij në Maçit Kalabris. Presidenti Thaçi tha se arbreshët i kanë dhënë kuptim lëvizjes më të rëndësishme politike dhe kulturore shqiptare e rilindjes kombëtare në krye me kolosin e letërsisë Jeronim Derada.
Kryetari Komunës së Bujanovcit, Shaib Kamberi, kritikoi autoritetet e Kosovës dhe të Shqipërisë që nuk po i qasen në mënyrë efikase dhe pragmatike luginës së Preshevës. Theksoi se nuk mjafton vetëm përkraja deklarative, por nevojitet të projekt i veçantë. Kamberi vlerësoi se po vazhdon diskriminimi i shqiptarëve nga shteti serb, pasi në Medveç pothuajse është realizuar spastrimi etnik, kurse në Bujanovcë mund të rrezikohet bërthama kombëtare shqiptare. Rreth 25.000 maturant ju nënshtruan pjesës së dytë të provimit të maturës. U raportuan në disa shkolla se u shpërndat testi maturës në rrjetet sociale, por Komisioni Shtetëror i Maturës vlerësoi se provimi maturës përfundoi me sukses. Në shkollën fillore Naim Frashëri në Prishtinë, provimi të maturës shtetërore i u nënshtruan nxënësit të shkollave private Don Bosco American School of Kosova dhe Millenniumi i tretë. Tu e mëna me thonë se gjithë gjë është në regull. Ska mbrejtë shumë pak të vullet që ka rreth në testa aty këtu që është ndryshua për shanë drejtimet që është gabuar. Te, ato i kom përmisue, i në krye. Njerë për tash kanë kohë një gjymësore, dheri me tash. Gjithë gjë ka qenë në regull, ska më pas kush fa vrejtje, as nga arsimtarët, as nga dzonës, apo të kusht tjetër. Nxënësit nga shkolla Don Bosco dhe shkolla American School of Kosova dajnë vlerësime të ndryshme për ecurinë dhe pyetjet e testit. Unë në test kalova shumë mirë, besoj që ku më arrit me bu diçka. Valoj u konë mesatarisht, su konë as i letë, as i fështirë për këmëtë. Mirë, edhe pse pak i fështirë, po mirë a vetë. A këmi mund me bashkunu? Jo, heqë. Mirë. Tepër, nuk ka shumë i shtirë, shumë pej lirë. Edhe kësaj radhe u raportua se nxënësit në disa qytete të Kosovës sërish kanë arritur ta fotografojnë dhe shpërndajnë në rrjetet sociale testin e maturës, me gjithë faktin se i gjithë procesi u monitoruan nga rreth 2100 administrues dhe rreth 600 komisionar. Ndërsa Komisioni Shtetëror i Maturës ka vlerësuar se provimi maturës shtetërore ka përfunduar me sukses dhe i tërë procesi është zhvilluar sipas planit dhe dinamikës parapar. Rezultatet e testit të maturës pritet të publikohen më 30 qershor. Mërgjimtarët vinë masivisht në Kosovë për pushime verore. Ministria Diasporës ka parapar aktivitete përmbajtësisht të larmishme. Thonë se po bëhen përgatitje të duhura që të krijohen parakushte për një pushim të këndshëm të mërgjimtarëve në vendlindje. Për të gjithë bashkëdhëtarët që pritet të vinë në Kosovë për pushime gjatë muajve të verës, Ministria Diasporës do të organizojë rreth 250 aktivitete në fusha të ndryshme. Ne jemi duke munduar që këtë vit të ofrojmë një gamë tjetër të aktiviteteve, duke përfshirë edhe fushat që deri me tani nuk i kemi prek. Këtë vit do të fokusohemi edhe në promovimin e trashëgimisë kulturore të Kosovës përmes institucioneve tjera që janë publike. Tu jemi në përfundim të konceptit për organizimin e një koncerti të Erza Moçollit, këngëtares tonë të njohur që është në jeton dhe vepron në Francë, fituesja vendit tretë France Got Talent. Ne jemi në finalizim të marrëveshjes me institucionet tjera, Komunën e Prishtinës, Ministrinë e Jashtme dhe UNICEF-in, që ta sjellim Erzën së bashku me ekipin e saj United Kids në Kosovë dhe ta promovojmë si të tillë. Përgatitjet për pritjen e bashkëdhëtarëve tashmë po i bën edhe aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, Adem Jashari. Ne kemi kapacitete njerëzore të mjaftueshme për pritjen e bashkëdhëtarëve. Si që dhe ne kemi institutin e shërbimeve aeroportuale, ku ne tash është viti i tretë që kemi marrë rreth 30 studente, cilët kryen punë praktike në aeroport dhe i ofrohet mundësi punësimi. Sa i përket masave shtesë në lidhje me këtë fluks të bashkëdhëtarëve, ajo që është më kryesorja është se kemi edhe terminalin e ri dhe kemi kapacitetet të mjaftueshme për pritjen e gjithë bashkëdhëtarëve. Paravalës së mërgjimtarëve që do të vinë në Kosovë për pushim veror, në policinë e Kosovës pohojnë se kanë ndërmarrë hapat e nevojshëm për të përkujdesur sa më mirë për sigurinë. Policia e Kosovës tani më veç e ka të hartuar urdhrin operativ, i cili dedikohet sezonës verore, e që përmban disa pika kyçe të aktiviteteve që ndodhin gjatë sezonës verore, po njëkohësisht është pjesë e planit edhe çështja e fluksit të bashkëdhëtarëve që vinë për të kaluar pushimet e tyre në Republikën e Kosovës, pra në vendlindjen e tyre.
dhe bazuar në rrethanat dhe vlerësimet që i bëjmë në vazhdimësi nga vitin e vet, vrejt që është një nevoj e policisë që të ketë një shtim të personelit policor, si në komunikacionin rrugor, pashtu edhe në pikat kufitare. Të gjitha aktivitetet e organizuara për bashkëdhëtarët në Kosovë do të përfundojnë në fund të muajit shtator. Vetëm do një vit më parë, mjedra kultivoi fare pak në Kosovë, por mbështetur nga USAID u rrit ndjeshëm numri i prodhuesve të këtij fruti. Mjedra po kultivohet edhe në dyzë të Podujevës, thonë se është biznes fitimprurës. Fshati Dyz ka me mjedër gjësej të mbjellura 20 hektar. Familia Uka me disa prodhues tjerë nga këtë mjedis kodrinor malor, shëndrisin nga knashtia që bazohet në suksesin e deritashëm kultivues e më shumë në vitimet që sjell kjo veprimtari ekonomike. Pemtarët aktual, por edhe të interesuarit e tjerë nga Dyzi, kanë hartuar një projekt për ngritje të digës akumuluese me uj për ujitje. Kjo diga për fshatit kushton 300.000 euro, kurse me ngritjen e saj do të dhjetëfishoheshin sipërfaqet me mjedër e pemë të tjera të imta. Diga akumuluese do të krijojë shtigje edhe për sektor tjetër të bujqësisë intenzive edhe në fshatrat e tjera. Me mjedër mirëm që viti 4 të si vjet, do më honë na do të knoqën, vitet e para, dyta, qëto vitet e funit pak, lakështia i ka mundu dhe ka dëmtime këgja shumë të sipërfaqeve, na i kemi pas 2 hektare gjys, 1 hektare gjys i kena prish, si ka prish lakështia dhe i kena këthy, i kena mil, një loj tjetër edhe i kena mil me ranat e posht me ik lakështis pak, se në fillim s'kena dit. Me kultivu, më marrë me mjedër, me këqyr, me program që është leverdi ka, na 2 vite që na kanë funksionu, i na dashëm kënaqen me të. Për momentin, që atë të posedojmë rrët 2 hektare gjys me mjedër. Edhe ky pemtar mjedrën e ka mbjellur para 4 vitesh. Janë shumë të kënaqur me sukseset e deritashme. Në vitin e 4-të fitimi është në vlerë 5.000 euro. Nuk harrojmë të falenderojnë as USAID-in dhe komunën e Podujevës. Prodhuesit e mjedrës në këtë anë kanë fjalë të mira edhe për ndihmat dhe bashkëpunimin që zhvillojnë me agroproduktin e fshatin Peran, e cila organizator është edhe forca kryesore prodhuese dhe grumbulluese e fruteve të mjedrës. Kemi të mjellon 1 hektare të atari, të ata pasari që ashtu. Mjedra një biznes familjar, është shumë mirë ka jesë puna. Vjetë ka që janë pak një tro ma lekësht, se ka pos pika gru më dhuse, që ato konë edhe qëmimi ka qenë pak pajollë, po është biznes shumë i mirë. Edhe një familje, 4-5 antarë shumë i pos, dhe 50 ori mjeder, bukur është. I mërë diko një 4-5.000 euro, 5-6.000 euro që ato edhe është punë i mirë. USAID-in shumë në ka përkra, se në kemë bitin e 6.000 mjetër, po USAID-i ka në ka ndimu, në ka trajnu, edhe në fshatin ditë, së dikon janë një 15 dhe 20 hektare mjetër. Fshatit 2 ka 70 shtepi dhe kujdesi kushtojnë edhe bujqësis. E falenderojmë komunin e Podujevës, një orë gjysë dhe qëtë të qëtëser, në ka dhonë donacion, edhe në ka në mjëllë specin, kësravecin, dëmatën, ta në ka pakto, në biznes i vogël. Po e falenderojmë shumë. Në fshat janë të hapura 5 ferma me afër 200 krer lop. Edhe familja Uka jeton nga rritja dhe shitja gjellave. Unë i kam 30 cop lop, 30 krer, meru me bujqësi, me vështërsit, më dhaja, po, dyqysh pja dalëm. Në familjes në gusht jam 5 antarë, disi pja mbajmë me studenta, me shtu, po dalim disi, po me vështërsi, punë shumë. Po, qumptin e plalësojmë të Eurolona, qmimi nuk është qmim i valet shumë, po si të krejt regu, qashtu, edhe ne. Dyzi ka një pejsaz shumë të mirë natyror dhe banorët me asfaltimin e rrugve dhe krijimin e kushteve për jetesë, po kthehen gradualisht në fshat. Si që informuam edhe më herët, nesër në Shqipëri mbahen në zgjedhjet parlamentare, do të provojmë të realizojmë edhe njëherë një linjë telefonike me kolegun Burim Zariqi, cili gjendet në Tiranë. Burim, nëse po dëgjohemi, sot është heshtje zgjedhore, është gjithçka gati për zgjedhjet e nesërme? Oh,
Qytetarët do të kenë të drejtën e votës nesër në këto zgjedhje parlamentare, sipas KQZ-s. Shqipëria ka qytetarë 3.7 milion Bërim, sa parti politike dhe koalicione do të garojnë në këto zgjedhje? Po, janë 28 parti politike që si parë shoteu të KQZ rënditë në kësisoj, numërin 1 e mbanë Levizja Socialiste për Integrim, numërin 2 Partia Socialiste e Shqipëris, numërin 3 Partia Kristian Demokrate e Shqipëris, numërin 4 Partia për Shqipërin, numërin 5 Partia Republikane Shqiptare, 6 Partia Demokratike, 7 Partia Partia Demokratia Shqiptare, Partia Alianca Demokratike, 9 Partia Socialiste Demokrate e Shqipëris, 10 Alianca Demokratike, 11 Prima e Re Demokratike, 12 Partia Demokratia Sociale, 13 Partia Socialiste Demokratike, 14 Alianca Demokratike, 14 Bërim, falenderojmë për këto informacione, ishte kolegu Bërim Zariqi drejt për drejt nga Tirana, ku nesër do të zhvillohet procesi zgjedhor, zgjedhjet parlamentare në këtë vend. Vazhdojmë me informacione nga kultura. Parku arkeologjik Ulpiana është pikë tërheqëse për vendës dhe të huaj. Të dhënat zyrtare tregojnë se vetëm në 6 muaj të parë të këtij viti, Ulpiana kishte mbi 10.000 vizitorë. Parku i vetëm arkeologjik në Kosovë, Ulpiana, dita ditës është duke u shëndëruar në njërin prej lokacioneve më të vizituara në Kosovë. Vetëm në 6 muajorin e parë të këtij viti, ky park ka pranuar mbi 10.000 vizitorë, thonë arkeologët. Pa dyshim, numri vizitorve është rritë qysh prej momentit që Ulpiana është pallë park arkeologjik, do me thonë interesimi i njerëzve është rritë për me ardhë dhe me e pa këtë lokalitet. Ne kemi mbajt statistika, do me thonë, për qysh prej fillimit të vitit 2017,
edhe mui me thonë që deri më tash diku numri vizitorve ka arrit në mbi 10.000 persona. Muaj mai vizitum ka qenë muaj mai, ku numri vizitorve ka arrit diku ofër 4.000 personave. Si pas arkeologes Zana Rama, Ulpiana Antike është duke u vizituar ju vetëm nga turistët kosovar, por edhe nga ta ndërkomtar. Kemi pas interesim edhe prej shkollave, do me thonë ekskurzionet, Ulpiana ka fillu të bëtë fokus i ekskurzioneve shkollore, po ashtu edhe vizita të turistëve ndërkomtar edhe të vendorve. Ndryshe në lokalitetin antik, Romak, dhe Bizant të Ulpianës, i cili është pa më dyshje, njëra nga qëndrat më interesante arkeologike në Kosovë dhe rajon. Këtë vit janë duke vazhduar gërmimet arkeologike, të cilat dërgojnë jashtë mureve të qytetit. Gërmimet veç kanë fillu, qysh në muajin qershor, jemi duke vazhdu kvadratet të cilat i kemi hapur para një apo dy viteve, do me thonë aty është fokusi jonë që të përfundojmë procesin e gërmimet në atë pjesë dhe pastaj do vazhdojmë me implementim të projektit në pjesë tjera të lokalitetit. Pjesën në të cilën është duke u zhvillu gërmimi është vazhdimi i rrugës Cardo Maximus, rrugë e cila ka lindë Verion dhe Jugon, do me thonë edhe dëshmohet që rruga vazhdon edhe jashtë mureve të qytetit. Gërmimet janë duke u implementu, do me thonë bashkëpunim me Universitetin e Prishtinës, pra kemi edhe prezencë të studentëve këtu. E të gjithë ju që do të doni të njeni më nga afër me kulturën e popullit ton, me fazat dhe pushtimet në për të cilat kemi kaluar shekuj më parë, duhet pa tjetër të vizitoni Ulpianën. Këto e përfundoj magazinën informative 21 Live News, ju falenderojmë për mendjen tuaj dhe miropafshim.